Argita Maltezi, vajza e Sali Berishës, ka folur për herë të parë në media për arrestimin e bashkëshortit të saj, Amar Bër Maltezi, dhe dosjen e hapur të babait. Në studion e Top Storia, jo foli për polici politike, teksa tregoi momentin e arrestimit të burrit të saj në aeroport. Ju ka vlejtur për mirë deklarimi i pasuris? Ka qenë një nga vendimet më të mira në rafshin e ndërveprimit politik. E vërteta nuk është asnjëherë barë, po të mos ishte bërë deklarimi, sot njerëzit do të kishin më shumë paqartësi se sa kanë. Jam përpjekur të respektoj çdo ligj, që kur kam mbaruar fakultetin kam ruajtur çdo dokumentacion që lidhet me jetën time. Kjo është armë shumë e fortë për mua për thënien e së vërtetës. Ka shtrembrime te kjo dosje? Absolutisht në çdo gjë. Si ishte momenti në aeroport? Nuk e takova dot, jam arbri po më priste mua. I gjithë veprimi ishte i mirë menduar. Zbrita nga avioni, fola me të dhe pastaj më mori prapë dhe më tha po më arrestojnë. Nuk di asgjë. Fillimisht më shkoi mendja te policia e Tiranës. Ajo që nuk imaginoja ishte manipulimi i tmerrshëm i drejtësisë. Nuk e prisja kur që një jurist të bënte të tilla shtrembrime. Këmore të pari në telefon. Vëllain, se nuk doja të shqetësoja prindrit. Ata ishin jashtë Tiranës. Më vonë u qartësuan gjërat. Me Abin fola më vonë. Fillimi ishte shok për të, por më pas ishte shumë mirë në gjendje emocionale kur fola dhe me avokatët. E prisja që Edi Rama mund të bënte çdo gjë, thot Argita Maltezi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.